Në komunën e Gjilanit, kryetari Lutfi Aziri sot ka pritur në takim pune për prezantimin e strategjisë së zhvillimit rajonal 2020-2023, ministrin e zhvillimit rajonal Fikrim Damka, kryetarët dhe përfaqësuesit e komunave të këtij regioni të mbledhur nën organizimin e agjencionit për zhvillim rajonal Lindje. Në fjalën e tij, ministri Damka ka vlerësuar lart punën që është duke u bërë nga komunat e regionit të Lindjes dhe AZR-s Lindje për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik lokal dhe ka konfirmuar mbështetjen e projekteve me karakter ndërkomunal që ndikojnë në zhvillimin ekonomik. Siç e dini edhe ju, me politikat të zhvillimit rajonal, nënkuptojmë një përpjekje përgjithshme për të reduktuar pabarazitë rajonale, duke mbështetur punësimin dhe gjenerimin të pasurisë në qenjes, aktivitete ekonomike në rajon, kurse pabarazitë rajonale është ajo që gjendja kur në mes rajoneve të caktuar kemi dallime substanciale në disa indikatore socioekonomike. Ndërsa një koqiri i këti takimi, kryetari komunës Lutfi Aziri ka potencuar vendosëmërin e ti për bashkëpunim në të gjitha fushat pa dalime politike, etnike dhe regionale me qëllim të ngritjes dhe zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik duke fuqizuar kështu sektorin privat. Regioni i Lindjes ka dy qendrat mëdha, ka Ferizajin dhe Gjilanin, ndërsa gjitha komunat tjera, natyrisht jo ma pak të rëndësishme asnjëherë, janë të lidhuna me këto dy qendra administrative dhe ekonomike, varsisht për teritorit ku janë 19 komunat sektorit Lindës, janë të dhequra nga kryetarët e komunat partive të ndryshme dhe të etnive të ndryshme, por asnjë dallim nuk na ka largu për njëri tjetrit për kundrazi edhe pandemin edhe si procesin ma të dështirë edhe bashkëpunimin ndërkomunal edhe bashkëpunimin ndërkufitar edhe bashkëpunimin regional në AZR kemi ndërtu bashkarisht duke e ndihmu njëri tjetrin dhe duke mbështetur politikat zhvillimore njëri tjetrit. Komunat në këtë takim më pas kanë përcjell prezantimin e strategjisë për zhvillim rajonal 2020-2023 që parashet politika zhvillimore në regionin e Lindjes.